Për 22 vjetë ishte llogaritur si i zhdukur. Por Muhammed Ali Demaj, të paktën sipas këtij letërnjoftimi të Serbisë, jetonte në Zemun të Beogradit. E të martën bashkë me dokumentin, përfundoi në duar të policisë kosovare, e cila me urdhër të prokurorisë speciale e arrestoi me dyshimin se kreu krime lufte kundër popullsisë civile në Izbic gjatë viteve 1998-99. Dikush ka dyshime se përveç kundër civilve, 47 vjeçari mund të jeti përfshirë në një rast, ku vran tre ushtarë të UÇK-s në një pikë të vëzhgimit. Madje babai njërit prej këtyre të fundit, që po ashtu nuk është më gjallë, kishte pohuar se ka hasur një shqiptar, duke u larguar nga vendi i krimit. Shqirë thëm ka thonë, tho, shpijës të jam, tha, din kush jam, thëm ka thonë, qështu për në thekaj neve, shpijës të jam e din kush jam. Tha, që ka, shta, i bërë ma sa ma keshë shola si e shqiptar, tha, mos ka folë. A për këtën, po na, po të kalzoj drejt, sa ti kësh vrë djoli, normal, shola se pra e thejshëm vesh, po e me gjenën diska se sa është e vërtet, edhe natë, anë e dishëm që 100% dikush ka dorë në atë punë, abdonë. Fjalë që e lidhin me bashkëpunimin me policinë serbe, kishte pasur edhe në fshatin e ti të lindjes. Kam thonë para lufte, që e kam po me fotografi Slobodan Miloševićit gjyks. Familja e të dyshuarit jeton në Krnin të Istogut, në një lagje ku më par jetonin serbët, por të mërkurën askush nga ta nuk pranoj të deklarohet për rastin. E bashkëfshatarët pohojnë se e kishin ditur të humbur në luft. Pas luft e fil, ka thonë dëri, o deklaru që djallin e kam zhdukun, mo nuk kem bisedu asë, sun ka thonë e gjeta se gjeta kërgjë. Ma dje në emër të djalit të zhdukur, Ali Demajt kishin përfituar edhe nga ndimat për familje të prekura nga lufta. Na, ja kem dhonë si fshat, kem propozu ljopen, ja si kem prekun për luftës. Si lufte, ja kem dhonë ljopen, ja kem marru shpin, me donacione, para 3 vjetë, iniciator kryesor, une, jem konë e kam marru edhe për një djalë shpin. Klan Kosova mëson se Ali Demaj u arrestua në kufirin me Serbin në Jarinje. E kapja e ti ndodh vetëm 2 dit pasi në Izbis të Skënderajt, u shënua për vjetori 22 i masakrës ku vran 147 civil shqiptar,